fundial kampionati kombëtar i boksit. Vaznia gatshme për të tentuar titullin kampion të rradhës? Tash na jemi në ditët e fundit përgatitjes, më tepër tash shikojmë në ujë formën e boksierëve dhe peshat, prandaj në ora 6, shumën 6 dhe dire 11, sundojmë për të fitu kampionatin e 26, me që 25 e morë me vjetë në Tiranë, që ishe në kampionatet më të fortë. Por, pritë që tjetë edhe këtë kampionat e fortë, se edhe në jena pak shumë me pak munges, por gjithës e si përgatit jena për të fitu. Kush profesor është pak shumë formacionin dhe kush mungon? Sot, që kjo, gasun të japë me pesha, por me emna nuk kam të shirë me lënë, sepse ju e një media dhe gjitha metet dhe ditën e peshimit metet, gjitha metet sekret. Po na fillojmë të 48-shi, 51-shi, 60-shi, 75-shi, 80-shi, 86-shi dhe superiomi. Të janë bëksirat pesha tona që konkurojnë për titull. Dhe me këto pesha... Si duke ekipi përpara kampionatit? Kurna? Si duke skuadra përpara kampionatit? Dhe të shi kena pas pakër shumë probleme me punën e peshë, me që dhe të shi janë 100% dhe këta ditë janë krejt mirë për të përgatit për në rrëngë. Pa ka shumë? Kampionat i fështirë këtë vitë? Është kampionat i fështirë sepse këta e rralë ka hinjë dhe durë si në konkurim. Gjithashtu dhe vlonë e këse rrash përgatit. A përgatit mirë se ka 3-4 pesha që pretendem për kampione. Gjithashtu është edhe gjithmonë si Tiranë që e bashkume në studentin bashkë. Pa të janë ekipet rivalet e Vaznisë? Pa 100%, sepse si mitë ka me kenë edhe një kampionat që ka me kenë gorat mes kampionesh. Edhe aty ka mu dalë kampionati. Ndërë të keve qonë që rivalin direkt, që keni duetin direkt për titull? Me thonë dretën, si gjithë mund ka kenë Tirana, kurse këtë vitë që mas formacionë që kam, është edhe Vlona, po dhe Durrësi, që e rralë vjen me pretendime. Gjithësësi, nuk jam interesu hishë. Unë jam interesu që ekipi tjetë ashtu mirë, ashtu si duhen, si do në në edhe sa vjonë. A kemi interesu në mund. Kampionati fillu në Shkodër, të u një favor për Vlasë? Po, besoj se tifozat nuk mungojnë ata që e do në boksin, ata do të vinë. Se në luftojmë për ta fitu, luftojmë. Ja kena bon, me thonë drejtë një smetin, se kena kena edhe një fazë përgatitore, kena bon në Velipoj, ku në ka sponsorizu president jarëshmi që do të vini boksit Vlaznis, mund në, edhe kështu që kishëm mundësi për me bon një fazë, kërkume të isha që të pasin këta ditë e fundit, jarën e fundit, ekipit ishe në grumullim, sepse do t'ishe një gjama mirë, por duke se bashkia nuk patë mundësi për mënash. Përdesa nuk në kanë këthi për gjenë, a kena kërku me t'mallë, që këta ditë ekipit jetë i grumullun t'jenë gjithë bashkë. Fatë për mos ndonë, është konfirmuar si president i boksit Vaznia? Ai vjen të shti, vjen e një kampionatin, edhe dhe të bëjmë marveshen. Ai përderë sa ai në grumullim në atin Velipoj, ne i dërgoj 5.000 euro për me vazhdu grumullimin. Ndërko shikojmë palestër, është rikëtyr Artur Gavoçeja, ish kampioni i Vaznis tashme në rolën e trenerit. Pa tjetër, Turi, me që bestimoni, ishte kërkote problemet tja, do me ikim duke të edhe kështu, nuk pat mundësi për me vazhdu ma të eber, Turi i gashëm, Turi ka voqë i gjithë, është punëtori malë shumë, në një më nërë dhe ti në palese. Profesor, do i kërqish të sirë të kodratë, apo dhe nga Kosova ose vende tjera, si këni bëha, të sa herë të kalimë? Ja, nga Kosova nuk lejohen, se federata jo nuk i ka lejohet, se i ka qujt. Nuk të janë shumë, me që dhe ne kena dy boksierë që kanë marrë pjesë në kampionatin shqiptar me Vlaznin, është këj Haxhillari dhe Meta që sëtë direk vjenë për Itali, për Zvizët. Këj karë ka 15 që ka karë për Gjermanijet, këj Haxhillari. Do
Do boksoj ka ju është profesor? Po, do boksoj. Si është gjendja ti, duke qenë se ka kalu një gjendje? Gjendja është kjo. Më shumë gjaja situata psikologjike. Gjendja ti është këtë mirë, pra do të përgatitet se në 26 kanë edhe boks profesionist në Lëndër. Është i gatshëm. Pak a shumë ka pas që vje gjanë nga në psikologjikë, por nuk ka pas të marë, se nuk ka kënë shenje sa kë, ashtë që thush. Dhe me ka kalu psikologjikisht? Pa, pa, kej, pa ja, kënë të ku, ka shku dhe Lazeini ka banja dy ditë fasa servitora tje, në regullë, ka arë dhe i ditë dhe në palesa, shë, prapë dhe të vinë përse këta ditë. Por më nëjë që ajë dhe t'jenë në kampionat. Titulli kampion si ekip profesor për ta mbyllur do të qëndrojë në Shkodër? Po, kur e kena fituar vjet në Tiranë, është i fortë, unë pretendoj, më thonë detën e në boks, në kena dytë komunitetit rrëmë që i marrin pjesë, dy pesha, që i shalë kena dëshirë që dalin që i pakën, që i afrohet në njim për i bashkirë, dalin kampiona. Suksese, profesor. Në nëna Kajoshi nuk del lirisht sepse thotë ka shkuar Lazarini atje, ka ardhur 2-3. Ka shkuar se nuk ai lirisht del. Nuk ka problem. Por ai nuk ka qenë mirë për momentin se kush do më kaluat si duat aty. Më kanë gjithësh ai ka lënë disa thotë për çfarë që i kanë bërë kujt, se nuk mu kjo puna. Kështu ka pas një ashtu. Servitet normalisht. Po, servitet. Andrej, suksesu. Andrej, suksesu.